Radio. Albania Radio. Sot, Kolo, është dita e parë e vjeshtës. Zyrtarisht, do me thënë, se ne flasim zyrtarisht. Po ta djegim, ta kthejmë në fest, dhe mund. Hajde pra. Dua që të flasim për gjithë territorin që ngelet jashtë shtetit sovran të Bektashive, që është kjo pjesa tjetër që ngelet. Pa. Kjo baçja jo. Kjo baçja ati të thonë. Brënda baçës ndahu një cepi, tha tash i ti do ngresh tendën këtu. Gjëra që ndodhin në Shqipëri, Blerina, për te i gjëra që bën kryeministri, unë mendoj që është tashmë strategjia e tij që tjetë në çdo lajm, kështu që un po eliminoj gjithë lajmet e tjera me kryeministër. Dhe m'ngelen, pra nga 7 lajme që kisha, m'ngelen vetëm 2. Është edhe gjysmë lajmi tjetër që ka të bëjë me kryeministrin. Po të gjithë aty shkojnë fundit. Po lajmi më i bukur që mendon javës është lajmi që 1 nga 10 kandidatura, nuk e di se, më falni, duket se ishin 14 kandidatura për. Mos, un ta kisha përgatitur si quiz. Mos, ma dogje. Atë fillojmë quizin atë. Atëre, Kolo. Quizin për këtë javë është. Tronditet gara për kreun e policisë së shtetit. Pritet arrest. Së shtetit që është jashtë shtetit, pra që nuk është pjesë e shtetit Bektashit. Pra, pyetja është. Pritet arrestimi i një prej dy pika: A, kandidatëve; B, gardianëve; C, të shumë kërkuarve; D, keqbërësve. Nuk e gjej dot. Shumë keq. Pritet arrestimi i një prej kandidatëve, i cili drejtësisë i kishte bërë çiçin. Po pra, këtë disha thosha. Po pse nuk na e thon? Që duke bërë çiçin lart e poshtë nëpër institucione mund të bëjmë edhe karrierë. Sepse jemi ruajtur gjithë këtë kohë, domethënë. Po ne ja bëjmë jo gjykatës, ne ja bëjmë kryeministit vetë që na vër në ta ngrejnë në karrierë. Dhe brenda karrierës, e dashur Blerina, po lexoja, nuk e di sa i vërtetë është ky lajm. Pa. Po do ta lexoj me pipe, se nuk ka dal dot. Ishte një lajm i cili më thotë moderatorja simpatike e ekranit do të bëj vettingun e doganjerëve. Nuk jam unë. Dhe pjesa simpatike. Sepse ti nuk mund bësh vettingun e doganjerëve, domethënë. Dhe nuk jam ai simpatike me të drejtën. Jo, je simpatike je edhe shumë atje, don për atë vend. Por unë mendoj që nuk mund të biesh në detyrë, pra nuk mund të ulesh të shkosh bësh vettingun e doganjerëve. Moderatorja simpatike dhe po lexoja kush është kjo. Dhe është e gjitha me për mua është e gjitha me të panjohura, pra një lajm gjithë panjohura. E bë quhet vajza, për 9 vjet ka moderuar një emision që unë hera parë që dëgjoj. Në një televizion që unë nuk e dija që ekzistonte akoma, e cila ka vendosur befas, pra, por i paska bërë këtë, duhet ta them, intervistat në këtë emision e këtij kanali, i bënte në një limuzinë. Dhe nga limuzina kalon në zyrën drejtuese të policisë gjyqësore që do të bëjë procesin e vettingut në doganat shqiptare. Nuk e di ku konsiston kjo puna dhe kam pak të paqartë. Jo, un jam shumë kros e di, domethënë kur çfarë lloj shkollimi ka vajza që është detyruar të punojë punë të rënda dhe vështira si intervistimi në limuzina i kandidatëve për një emision që s'ja them dot emrin, se nuk dua t'i bëj famë. E qartë. Më duk lajm shumë i bukur. Po, dhe bëre shumë mirë që e solle këtu mes nesh për ta qarë si hall. Un kam një tjetër hall, Kolo, sepse ai censusi i vitit të shkuar na ka dhënë kaq shumë informacion sa as nuk do donim me thënë drejtën të dinim kaq shumë mbi veten, saç na ka përshkruar në detaje ky census. Dhe me sa duket, Kolo, një 40% të gjithë këtyre apartamenteve që janë ndërtuar dhe vazhdojnë të ndërtohen, po atyre që janë ekzistues aktualisht në të gjithë vendin, 40% janë bosh dhe të pabanuar. Po të ishe Tirana, për shembull, kryeministri do thoshe ku e diti që janë 40% pabanuar. Po pra censusi jot. Jo, ai gazetari italian e shkreti tha, po s'ka drita, tha aty, nuk e kanë të lidhur me energjinë, me faturën. Por tani na e thoka dhe censusi. Pra italiani dinte diçka më shumë edhe siç dinte censusi për Shqipërinë. Nuk di ç'o them Lerina, po lajmi, një tjetër krye lajmi javës kaluar ishte promovimi në nivel zëvendës ministreje, një personazhi që nga Hiçi, doli tha një budallëk aty publikisht. Ah, ajo që mahniti gazetarët e famshëm. Po, ishte një deklaratë që... Ajo që la pa fjalë Fevziun. I hyri lapa brënda Fevziun, po, kërë dëgjoj që thoshte... Po.
ky kryeministër ka vetëm një tmerr që punon shumë për ju. Që s'ka asnjë tmerr. Dgjoj, un jam shumë e habitur, me thënë drejtën, se ky lajmi mori dhën, u bë shumë viral. Jo thjesht, domethënë eklipsoi dhe lajmin e kësaj thagmës që tha ajo vajzë, që un besoj që ajo dhe e beson atë që thotë, se është në atë moshë që ajo është rinia, ajo është rinia hitleriane, pra në mënyrën se si rrite rinia hitleriane. Po, është në anën e duhur të historisë. Nuk kuptoj reagimin dhe habin e madhe të tyre që nuk është që kanë ofruar ndonjë model tjetër në këto 30-40 vite tranzicion, do më thënë, se nuk po fletë një radikal opozitar që të habitet se si, nuk, do më thënë, nuk e kuptoj. Blenja, është e vërtetë që nuk promovohen, në fakt ky vend është bërë i gjithë me, do më thënë, ka një model funksionimi që është pak a shumë ajo kryeministrit, por gjithë bepas habiten sepse kryeministri atje që ta kaloi gjithmonë. Pra, te kaloi vetveten. Dhe prandaj ndoshta habiten. A, qartë. Jo me gjën që ndodh, po me atë që bën ai. Mos edhe një. Dhe më duket një gjë shumë e bukur, pra më duket një, ke parasysh një ato gjëra që nuk i thuhet emrin në radio, që a merr dhe a përplas partisë vetë dhe njerëzve vetë, sepse në fakt këto janë gjëra që bënte Enveri. Për shembull, Enveri kur merrte një Lenka Çuko, ku diun se ç'merrte një nga stalla, merrte një stalliere, po nga stalla stalla. Po, po, li. Dhe bënte ministre. Teftat sam, kanë qenë disa, merrte një marangoz. Po. E merrte bënte ministër. E gjitha kjo ishte për t'i treguar gjithë të tjerëve, njerëzit që kishin bër luftën, që kishin dekorata, yes, që kishin. Yes, you can. Për t'i Jo, gjithë ato që i kishte ndërkohë, pra që ishin këta njerëzit të lartë partisë për luftën që juve, unë nuk ju pyes fare. Sepse unë bëj atë që dua. Pa. Dhe vjen shumë mirë për ca njerëz që kujton veten sikur ka që shtiren sikur kanë integritet brenda partisë dhe qeverisë. Dhe më vjen mirë kur ai u përplas të tilla copra apo topra, gjëra që nuk thuhen në fytyrë. Ç'është kjo? Kjo është një pikë e vogël, një sterkal. një pipkë nga ana e Artelit. Artel e ashtu e tepruam. Po, u zgjatëm pak si shumë, po ishte një javë. Edhe nuk shahet për ministrin shumë. Jo. Nuk kritikohen, falë, ne nuk shajmë, po kritikojmë. Atëherë çfarë kemi maraton? Po kemi një allafrënga. Qofse është ajo. Jo, kemi Erman Medën, kë kemi? Allafrëngën, kemi allafrëngën. Është një, jo, allafrënga është mirë. Është një. Pse do ta zgjidhni live? Atëherë do i bëj quiz Artenit. Arten, kë do të na luash? Arteni është vendosur për Ermal Metën. Ermal Meta me një këngë për Mezdheun, që nuk është kjo që po këndoj unë, por nuk është kjo që po këndon ti, por është një këngë shumë e bukur për Mezdheun, që ka lëshuar këtë verë dhe e nisa që javën e kaluar për të thënë që italianët kanë prodhuar shumë këngë për Mezdheun, se ndjejnë. Po. Neve. Ja dhe një shqiptar që ka prodhuar një këngë. Po pra, shkon andej dhe bën këngë për Mezdheun andej.